Në rast të rreshjeve të shiut, mysafirët janë të pajisur me çadra. Mirë po, Gabriel Escobar e Miroslav Lajçak s'kanë nevojë të përdorin ato teksa në këmb, përshkojnë rrugën nga një hotel në sheshin e Natyrës tek presidenca e Kosovës. Në disponim të mirë, duke bashkëbiseduar me vete e jo të gatshëm për pyetje, amerikani e slovaku i shkojnë në zyrë shefës së shtetit. Pavarësisht se orari takimit dihej shumë më herët, ministria e jashtme ja huqi për disa minuta. Ndryshe nga një ditë më parë që sishtë në Kosovë, të mërkurën takim me këta të dy pati edhe kryeministri Albin Kurti. Në nënshoqërimin e zëvendësit të tij Besnik Bislimi, diskutuan për më shumë se një orë sa ishte paraparë në agendë. Pa dhënë shumë detaje, ndërmjetësuesi evropian tregoi se për çka folën. Kishim një diskutim të gjatë dhe të detajuar me kryeministrin dhe presidentin. Kemi disa takime të tjera këtu dhe pastaj në Beograd. Jemi këtu për të treguar se uniteti midis BE-s dhe SHBA-s është i plot dhe nuk mund të jetë më i mirë. Ne po punojmë së bashku sa i përket normalizimit të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë. Ndërka që amerikani bëri të ditur se çfarë garance morin nga palët. Ata na siguruan se nuk duan asnjë përshkallëzim, nuk duan dhunë një shtator. Pra tani jemi këtu sot për të siguruar që të gjitha ato dëshirat e mira dhe gjithaj optimizëm të përkthehen në të mirë të vendit. Kjo që edhe arsyeja që liderëve të partive opozitare, Ramush Haradinajt nga AK, Memli Krasniqit nga PDK dhe Lumir Abdigjiku të Lutfi Hazirit nga LDK, ju desh të prisnin pak më gjatë për takimin me Slovakun e Amerikanin. Përveç partive opozitare shqiptare, Escobar e Lajçak shkuan të takojnë edhe përfaqësuesit të serbëve në Kosovë, para se të entën të udhëtojnë në Beograd për të takuar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe shefin e të ashtuquajturës zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Petar Petković.